Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën e Abetares do të flasim për punimin e tingullit dhe të shkronjës i. Më pas ju do të lexoni faqen e Abetares. Gjegjëza është një përshkrim i tërthort i një sendi apo një dukurie që i jepet dikujt për ta gjetur atë. Tani unë do t'u jap juve një gjagjës dhe do të doja që ju ta gjeni se për kë bëhet fjalë. Dëgjoni gjagjësën. Rrumbullak, strumbullak, kur e prek të bën me gjak. Plot me gjemba shpinën mbushur, ecën zvarr e ecën kërrusur. Pa mendoni. Besoj se e kini një emër në mendjen tuaj. Të shikojmë. Ai është Iriqi. Në trup të fjalës Iriqi, ne kishim shkronjën I. Sot do të ndalemi te kjo shkronjë. Shkronja I e madhe e shtypit, dhe shkronja I e vogël e shtypit. Kjo shkronjë është një zanore. Shikoni me kujdes figurat. Do të doja që gjithë secili prej jush të bënte leximin në mënyrë globale të këtyre fjalëve. Figura e parë. Diell. Të cilën unë e kam shkruar dhe me shkronja të mëdha shtypi dhe me shkronja të vogla shtypi. Kemi figurën e radhës. Kemi një libër. Jam e sigurt që gjatë kohës së pushimeve, jo vetëm keni pushuar, por edhe keni lexuar libra. Shikoni figurat. Por secilës figurë kemi të shkruar me shkronja shtypi emrin e saj. Diell. Shikojmë pozicionin e shkronjës I në trup të kësaj fjale. Shkronja I ndodhet në mes të fjales. Kemi fjalën liber, në të cilën shkronja I ndodhet përsëri në mes të kësaj fjale. Kemi fjalën Beni. Emri personazhit ton është Beni, i cili e ka shkronjën I në fund të fjalës së tij. Kemi fjalën Ina, ku shkronja I ndodhet në fillim të kësaj fjale. Do të ndalesha pak tek shkrimi I fjalës Beni me shkronja të mbëdha dhe të vogla shtypi. Shikoni pak me kujdes. Ky është emri I personazhit ton. Emrat e njerëzve shkruhen gjithmonë me shkronjë të madhe. Dhe në rastin e dytë kur e kemi shkruar me shkronja të vogla, në fillim të saj kemi përdorur shkronjën e madhe. Po kështu edhe tek emri Ina. Shkronja I në fillim të saj është përdorur e madhe. Marim fjalën makin dhe përpiqemi ta ndajmë në rrokje. Siç e kemi thënë, në fillim do të gjejmë zanoret që ndodhen në trup të saj. Zanorja A, I dhe A. Pra në trup të fjalës makin kemi tre zanore. Pra, sa rrokje do të ketë kjo fjalë? E keni gjetur, jam e sigurt. Vendosim duart në pozicion të tillë dhe I shqiptojmë me radhë rrokjet. Ma, ki, në. Ja ku I gjejmë të shkruara dhe në ekran. Ma, ki,
në. Pra kjo fjalë ka tre rrokje. Dhe se cila rrokje është e ndërtuar nga shkronja. Rrokja ma, nga shkronja m dhe a. Rrokja e dytë, me shkronjën k dhe i. Dhe rrokja e fundit, në, që është e përbër nga tingulli ose nga shkronja n dhe ë. Pra kjo fjalë ka gjithsej, sa shkronja do të thoni ju? 6 shkronja. Tani, do të bëjmë një loj. Këtu janë disa figura, poshtë të cilave është shkruar emri tyre. Ju do të duhet të gjeni se cilat janë ato fjalë që nuk e kanë në trup shkronjën i. Për këtë, keni pak kohë. E jam e sigur që i keni gjetur. Ti kontrollojmë së bashku. Fjala topi e ka në trup shkronjën i. Fjala gishti, gjithashtu, e ka në trup shkronjën i. Jo vetëm që e ka, por ka në trup të saj dy i. Një në mes dhe një në fund të saj. Gjithashtu dhe fjala mi e ka në trup shkronjën i. Fjalët që nuk e ka në trup shkronjën i, janë fjalët mace dhe fjala nëna, të cilat ju i kini gjetur. Pra, dy prej fjalëve të paraqitura në ekran, nuk e kanë në trup të tyre shkronjën i. Shikoni me kujdes figurën dhe mundohuni të ndërtoni një fjali të thjeshtë rreth saj. Personazhi ton, unë i kam vendosur një emër. Emri i tij është Iliri. Çfarë po bën Iliri? Iliri po vizaton. Kjo është një fjali. Ajo fillon me shkronjë të madhe, ku në fillim të saj është dhe shkronja për të cilën ne po flasim sot, i dhe mbaron me pik. Pra në fund të fjalive që tregojmë, ne vendosim pik. Nga sa fjalë është e ndërtuar kjo fjali? Kjo fjali është e ndërtuar nga tre fjalë. Fjala e parë, Iliri. Fjala e dytë, po. Dhe fjala tjetër, vizaton. Tani, erdhëm në fund të temës së sotme. Gjithse cili prej jush do të lexoj në faqen e Abetares shkronjën dhe tingullin që morëm sot. I. Më pas, në fletoren tuaj të punës, do të shkruani 5 fjalë që kanë në trup shkronjën i. Dhe si që kemi thënë, është e rëndësishme që fjalët që do përdorni ta kenë në fillim, në mes, ose në fund shkronjën i. Sipas dëshirës, ju mund të shoqëroni ato edhe me vizatim. Punë të mbarë. Faleminderit.